Furnizimi me ujë të pishëm gjatë këtij sezoni veror nuk do të jetë më një problem për banorët e Durrësit. Kjo, fal një investimi me një vlerë prej 40 milion eurosh mundësuar nga Banka Botërore. Konfirmimi për Adrianet vjen nga kryeinxhinieri ndërmarrjes së sjelljes kanalizimeve, Gerald Dautaj. Nga ana tjetër, kjo linjë e re ka ndikuar edhe në krijimin e hapësirave për furnizim me ujë të pishëm të njësive administrative pa kufizime. Fatmirësisht, qyteti Durrësi nuk ka pasur problem këtë vit për furnizim me ujë dhe nuk pritet të ketë. Me vënën punë të investimit të ri, që ishte një investim i realizuar nga me fondet Bankës Botërore, i cili ka një vlerë rreth 40 milion euro, është bërë mundur vendosja në punë e sistemit të ri të furnizimit, ku kemi stacion të ri pumpimi dhe linjë të re transmetimi, e cila ka dyfishuar sasinë e ujit që vjen në qytetin e Durrësit. Në ky aspekt ne nuk presim dhe nuk deri në këtë çast nuk kemi pasur domethënë problem të furnizimit me ujë. Çdo gjë ka shkuar normal, kemi rritje të presionit në rrjet, zgjatje të orarit të furnizimit, si dhe përmirësim të cilësisë së ujit dhe të shërbimeve kundër qytetarëve. Atëherë linja e re e furnizimit të qytetit të Durrësit është e dedikuar posaçërisht vetëm për qytetin e Durrësit. Investimi pa çka se është një investim që prek, si themi, zonën e qytetit, jep ndikim të drejtë për drejtë edhe në zonat e fshatrave, pasi rrjeti i vjetër i qytetit dedikohet kryesisht për fshatrat. Dhe për këtë duhet të theksoj që fshatrat në sistemin e vjetër në periudhën e verës kanë qenë furnizuar me një grafik ku ishte pamundur të furnizohej për ditë dhe furnizoheshin një herë në dy ditë. Aktualisht ne të gjithë fshatrat i furnizojmë për ditë dhe i lejmë të hapur 24 orë, nuk manovrohen. Dhe situata është shumë herë më përmirësuar dhe në zonën e fshatrave. Rrjeti i ri, i cili është në fazën e garancisë, po funksionon normalisht, shpjegon kryeinxhinieri, ndërsa sqaron se problematikat janë shfaqur në amortizimin e rrjetit të brendshëm, për të cilën pritet zëvendësimi në saj të projekteve të hartuara. Rrjeti i ri po ecën relativisht mirë, është në fazën e garancisë. Problematikat që ne kemi hasur gjatë kësaj periudhe kanë qenë kryesisht në amortizimin e rritit brëndshëm qytetit, pasi si rjedhoj e shtimit sa si sujt ka ndodhë dhe rritja e presioneve dhe orar dhe koha e furnizim me uj. Nisë më këtë fakt, rritet e amortizuara kanë shfaqur probleme në plasit të bacionesh, që përves shqetsimit dhe umbis ekonomike që ishte këtë ndërmarrje, që janë shqetsim dhe në çarët e rrugëve që ne jemi detyruar të bëjmë sa herë që bëjmë ndërhyrjet e duhura. Përsa i përket rrjetit brendshëm, ne jemi në pritje të fondeve për realizimin e projekteve që ne i kemi të gatshme, në mënyrë që të bëjmë zëvendësimin e këtyre linjeve të amortizuara dhe shtrimin e linjave të reja në perspektivë 25 vjeçare, domethënë në të ardhmen. Ndërmarrja e sjelljes kanalizimeve është përgjegjëse edhe për rrjetin e kanalizimeve në Durrës. Në lidhje me këtë, drejtori teknik, Dautaj, thotë se fal një projekti të Bankës Botërore, është gjetur zgjidhja për mbledhjen e ujrave të zeza përgjatë vijës bregdetare dhe më pas shkarkimin e tyre në impiant. Një bregdet krejtësisht i pastër nga Proja Gaj deri në Curila, për sa i përket shkarkimit të ujrave të zeza. Për sa i përket pjesës kanalizimeve, ka qenë po prapë një financim nga Banka Botërore, e cila synonte mbledhjen e ujrave të zeza përgjatë zonës Urrilave dhe shkarkimin e tyre në impiant. Duhet të theksoj që edhe kjo zonë është futur në një nga zonat e gjelbra, do të qenë pastra pa shkarkim të ujrave të zeza. Më problematika qenë kolektori i ujrave të shiut, i cili ka pas shkarkuar në zonën e Ish Volgës, një kolektor që emrin ka pasur për rrugën e shiut, por në të ka pas dhe shkarkime të ujrave të zeza, ku me këtë projektin e Bankës Botërore për pjesën e kanalizimit është gjetur dezgjidhje e saj, ku me anë një porte këto ujra të zeza gjatë kohës që nuk ka rreshje shkarkohen drejt për drejt në stacion dhe dërgohen për trajtim në impiant. Kështu që mund të themi me bindje të plotë që nga Proja Gajt deri në Surrila ne kemi bregdet tërësisht pasur për sa i përket shkarkimit të ujrave të zeza. Kryeinxhinieri i ndërmarrjes së sjelljes kanalizimeve Durrës siguron çdo pushues vendas apo të huaj që këtë sezon veror do të zgjedh Durrësin që mund të pushojnë të qetë, pasi nuk do t'ju mungojë furnizimi me ujë të pishëm dhe as pastërtia kërkuar ndër vite e bregdetit. Turistët mund të pushojnë të qetë dhe duhet të theksoj që niveli i shkarkimit të ujrave të zeza pas trajtimit është brenda normave të Komitetit Evropian, bile mund të them që jemi akoma më poshtë se sa Komiteti Evropian ka vendosur këtë normë.